Kohë pranvere, kohë e bukur. Shkoj te Sali Rexhepi, i cili ka kultivu sallata që dy herë. Tash pasi t'i hek këto, sigur të mbjell domata apo speca. E sa kanë ardhë m'i marrë prej Gjermanisë. Sallatat e Krushës. Ta shohim tash. Arrita te Sola. Përshëndetje. Sola, puna mbarë. Po. Po ja fillove sezonin, a? Po, Prej Krushës në Gjermani po shkoj. Sa të copë i ki këtu? 30.000. 30.000. Po. Me çmim? Mirë. Mirë, a? E shliperët ku janë? Në Mamush. Në Mamush, a? Prej këtu i që në Gati që po jam. Pasi ta kryjnë të shka do me njërë? Domate. Domate, a? Pas edhe herë sallata. Po, në tri. Kam unë natën e tri në tri. Një ki hek, Po. Nuk po çmimi. një mjallë tjetër, Po, plus domate. plus domate. Më thonë se janë të shfrytëzoj këtë maksimum. Tri herë. Alhamdulillah për Zotit. Të të lumë sistemin të pik. Edhe bereqeti është i mirë. Mos marrë shumë e mirë. Shumë kvalitet. Për Ali Curri, që po bën reklam, sallata mallata si Elvana Gjata, që Qysh do të më bo? prej Krushës në Gjermani. Lumë, ta. Do më marrësh me veti e bëj sallat. A, pa tjetër. Që e kemi në le. Këto janë tash gatshme. Janë ka nënë copë. Nën cop arka, a? Po, arka. Arkat janë të reja, tamam për Evropë. Kemi Kamiona në ditë po arrin salmi ngarku? tre që shtu kemi ngarku. sot. Tre. Nesër ky smet ndoshta mi shliper komplet ja gjashtë. Oh, super. Edhe tabelet me Kosovë. Traktorët që zitron, ta një nga traktorët më të mirë që kanë dalë që shumë bujq i praktikojnë, shumë praktik. Janë traktora indian, më duket që prodhohen në Angli. Në kuadër të punëve bujqësore që i mirret Saliu, kultivon edhe fidane. Tash veç fillon sezona. Edhe mundni mi gjetë domate të mira, spec. 6 euro 1 kg i specit po boj këtë tash. I mirrni, i boni për vetin kopshe, gjitha llojet, tranguj. Ha. Sëmbork, sëmbork djeks, specat gjatë djeks. Ky vend, domethënë, ku e ka pikë shitje është kooperativa bujqësore Krusha e Madhe me të njohurën Farie Hoti, e Faria atje. Edhe lulishtja e ka Agrovali, Sali Rexhepi. Që numrit e telefonit 045 509 Tu e gjeni Salën. Rruga magjistrale Prizren Gjakov. Dhashtë zoti zgjerohet edhe kjo me 4 korsi se është rrugë e stërngarkune. Rrugë e stërngarkune që kalojnë njerëz të mirë, po kalojnë edhe pisa. Për shembull janë nga ata është ky zotnia që i ka hutu që. Dhe shikoni që ka bo. Tash do të marrë mi pastru unë këto. Kur të vdesish ti që i ki hudhë që gjygymin e çajit. Ka ardhë marra bre. Marra i koft. Tyt, tyt. Ja dhe logo emblematike e kooperativës Krusha. Bjeshtë e Pashtrikut ende kanë borë. Ah. Kjo grua i saurit. Kaloni bukur. Kisha arrita në fshat, ky djali veç sot e ka marrë obligim këtë rrugën kryesore me pastru. Pastaj ka dal dale, tjere, tjere në radhë, se me se cilin person që rri, i ka 3-4 kërkesa. Picra! Kafe, ja, unë e pi kynet pënon. Me se cilin person e ceka rri, 2-3 kërkesa. Dhe i ka tu me madha, e, më së fshati i madha, më së më bëni kërkesa se cili. Unë i kom planet e mija në krye, di çka boj, e kom nis. Që, ky e ka pastru, e, i ja fut dhejkme. Ate dilin s'kojnë tani.